Mozek në intervistat e fundit, pas e po i mungon shumë puna, kolegët, mist dhe mës shumë t'i hana, pas e po sa t'ket mundësin e par të hymë në aeroplan dhe dëniset për në Zvicër, për të atakuar vajzën e ti. Për info nga show Bizi, bëni subscribe kanalin Shqipfy. Kjo udhëtim ndoshta ishte më i bukur në jetën e Mozek, sepse pothuaj se pas 3 muaj ai ka takuar hanën. Gëzimi i tij varet në faktin që posa ka hyrë në aeroplan, ai filloi me shpërndarjen e fotografive, duke na treguar kështu që është nisur drejt Zvicrës. Me të mbërritur atje, Mozek ndau imazhe edhe me voglushën e tij. Kujtojmë se hana qëndron te Loredana, ndërsa Mozek e viziton herë pas here. Ndërkohë Mozek nuk ka qëndruar pasiv, ai këtë kohë ka punuar për këngë të reja, ndërsa së shpejti pritet të publikoj albumin e ri.